Me mua në studio është bashkuar një nga shqiptarët më me influencë në rrjetet sociale, por ditët e fundit një personazh që ka trazuar politikën shqiptare duke sjellë kështu reagime te krerëve më të lartë të shtetit. Bëhet fjalë për protestën e datës 28, 29 dhe 30 dhjetor. Është Genc Sejko. Mirë se erdhët. Mirë, faleminderit për ftesën. Në fakt, ditën e sotme jemi njohur fillimisht me refuzimin për protestën tuaj është cilësuar e palishme kërkesa që keni bërë në polici. Pse u cilësua e tillë? Sa kuptojmë nuk është cilësuar e palishme, thjesht ato kanë ndaluar mbajtjen e një proteste në justifikimin se protesta bllokon trafikun në Tiranë. Domethënë, përveç faktit që ka 24 orë me vonesë, domethënë një shkelje të ligjit, kemi edhe shkelje kushtetuese, sepse kushtetuta garanton të drejtën për të protestuar. Përjashtimi vetëm është kur cënohet siguria kombëtare. Në këtë rast unë nuk besoj se një grup emigrantë shqiptarë që thrasin në protest, shqiptarë tjerë që kanë shqetësime të ndryshme, të përbëjnë cënim për sigurinë kombëtare. Doja t'ju pyes, ka shumë komente për protestën. Dikush e quante emigrantëve, të diasporës, studentët do të bashkohen, qytetarët duhet të bashkohen, e kujt është kjo protestë? Protesta është e gjithë shqiptarëve. Kemi thirrur ne shqiptarët e diasporës, e thirrëm para fillimit të protestave të studentëve, me idenë dhe qëllimin për të ngritur disi, domethënë atë ndjesinë qytetare për padrejtësitë që ndodhin në Shqipëri. Ishte bazuar në 3 pika, mbi korrupsionin, kriminalitetin dhe arrogancën qeverisë. Po më vonë, domethënë, qoftë si thosh ideja e protestës vetë, qoftë edhe qëllimet e asaj që po tentonim të arrinim, ndryshuan sepse ndryshoi edhe dinamika në terren këtu me protestën e studentëve, me atë të banorëve të Astirit ose të Tunazës madhe. Ndikon për keq apo për mirë do të ketë më shumë protestues? Jo, ndikon. Domethënë, në qoftë se ne uleshim dhe diskutonim me shqiptarë tjerë diasporës, dhe thonim që nevojitet që dikush t'japi një sinjal, ndoshta ne jemi pozicionuar më mirë sepse nuk kemi atë frikën si thosh, ky sistem nuk na trem dot sepse nuk na trem dot sepse nuk mban asnjë kartë me cilën mund na tremi. Edhe tentonim të japim një sinjal, disa nga ato barriera u thyn nga protestat ndryshme që ndodhin në Shqipëri gjatë. Domethënë, na hoqën ne domethënë një barr sepse thyn ca mite. Dhe me një farë mënyrë tani misioni jonë ka devijuar, por ka marrë edhe ky një dimension tjetër duke kërkuar që nga një protestë për 3 pika të jetë një protestë më tepër bashkimi të shumë kërkesave të shqiptarëve të tjerë. Keni diskutuar me grupe të ndryshme përveç atyre të diasporës, me studentë apo me qytetarë, ndoshta edhe banorë të Unazës së Re që vijnë protestojnë? Kemi kontaktuar me këta dhe me disa të tjerë. Në gjitha takimet që kemi pasur, të themi të vërtetën, kemi gjetur të kundërt e atij perceptimi që kishim ne. Domethënë, një që shqiptarët nuk çohen, kemi gjetur domethënë shqiptarë që ishin të çuar dhe protestojnë, janë gatshëm. Dhe një tjetër që kemi gjetur është që kudo që kemi shkuar, domethënë kemi gjetur një frym bashkëpunimi. Ndoshta kjo vjen nga fakti që ne nuk jemi faktor këtu. Domethënë, ne jemi një faktor ndihmues, sepse ne kemi jetën e lidhur diku tjetër, nuk shohim të vim këtu për të kontribuar në jetën as politike, as shoqërore të drejt për drejt, domethënë, ne vim të japim një kontribut këtë fund vitit, në vend që ta kalojmë duke festuar, po kalojmë duke takuar njerëz, duke I thirrur ata në protestë. Dhe në fund vitit, domethënë festa më e madhe ose gëzimi më I madh do jetë nëse kemi arritur që të bëjmë bashkë shumicën e shqiptarëve me probleme që ata kanë dhe të japim një sinjal pushtetit ose sistemit që gjërat nuk janë as mirë sa ato pretendojnë. Ka pasur shumë reagime ditën e sotme për refuzimin e kërkesës tuaj për leje nga policia. Ka reaguar kreu grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasile, e quan frikë të kryeministrit refuzimin për lejen tuaj. Si e shikoni? Nuk e kam lexuar, e shikoj pozitive, dëgjoj. Mund të jetë një frikë e kryeministrit refuzimi për lejen e protestës? Të nuk di të them, ndoshta më shumë se frikë ndaj atij është një presion ndaj tjerëve. Domethënë, ata po thonë që nëse ju që organizoni do procedoni. Ai që ka organizuar këtë ose domethënë emri I cilit, kjo nuk është protesta, emri e shumë shqiptarëve të diasporës, po në atë kërkesë, domethënë ose në njoftim që është nisur policia e shtetit, ajo mban firmën time. Domethënë,
përgjec për këtë protest në mënyrë zyrtare jam unë. Tentativa mund tjetë që duke na bërë presion ne, domethënë, t'i bëhet presion tjerëve që shiko mos shkoni një protestë që është e paligjshme ose që nuk ka leje, pasi edhe ju do procedoni. Mund të ndikojë tek numrat e protestuesve dhe tek masiviteti? Mund të ketë një ndikim, po ajo që duhet bëjmë qatë ne është kjo, që kryekput, çdo ekspert ligjor që kemi pyetur ne, na ka garantuar që kjo shkresë që ka ardhur nga policia e shtetit dhe ky vendim që kanë marrë ato është kryekput në kundërshtim me kushtetutën e vendit, që përveç shkelje procedurale ka edhe shkelje të lartë, shkelje të mëdha të kushtetutës vendit, që garantojnë lirinë për të protestuar. Partia Socialiste do të bashkojnë protest me Diaspore, nëse do t'i kishte ftuar. Kështu ka deklaruar kryegrupit grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla sot dhe ka ftuar opozitën që të votojë reformën zgjedhore dhe më pas të keni mundësinë edhe të votës si pjesë e kësaj pakete. I keni ftuar socialistët në të protestë? Është teatri absurdi, domethënë sepse Partia Socialiste është pjesë e sistemit, është pjesë e qeverisë. Në qoftë se domethënë Partia Socialiste i bashkohet protestës sonë, atëherë nuk e di se për kundër kujt duhet protestojmë. Më ngjan shumë me ato shaka që bën Rama, domethënë që po mos ishte kryeminist do t'u bashkonte protestës studentëve. Domethënë është pak a shumë në të njëjtën vijë. Domethënë, në vend që ti bashkohen protestën, ndoshta do ishte më mirë për Partinë Socialiste që të zbrisnin terren, të takonin shumë shqiptarë dhe të shihnin shqetësimet që ata kanë, që janë genuine, nuk janë të fabrikuara, siç ata pretendojnë në shumë raste, dhe të kontribuonin më mirë për një qeverisje më të mirë, se sa për lojra të tilla. Jeni njohur me gjendjen aktuale të vendit gjatë takimeve që keni zhvilluar këto ditë të cilat ju jeni kthyer në Shqipëri për të organizuar këtë protestë? Po, jemi njohur me, domethënë, ne ishim ndjeni, nuk ishim ndjeni të shumë probleme me çka. Pritshmëritë, si është situata? Po, sepse merr një, në momentin që ti je në kontakt me njerëzit, domethënë shumë nga shqetësimet marrin një pamje më humane, domethënë sepse e shef nga afër një familje që po rrezikon të humbi shtëpinë. E shef nga afër dhimbjen e artistëve tek teatri, të cilët kanë investuar një jetë tërë për një teatër që prishet për interesa të ngushta oligarkike. Domethënë, i shef dhe i prek nga afër hallet edhe problemet e studentëve, shqetësimet që kanë studentët, që them të drejtën sa vijnë edhe ajo që na ka frymzuar më shumë tek studentët, nuk është thjesht nisma që morën dhe hapat dhe qëndesa që ato bën, po sepse shohim tani që sidomos këto një grup relativisht i madh, jo i vogël, i studentëve që kemi takuar, që po marrin mbi vete tani një peshë të një qytetari dhe të një leadershipi të ardhshëm, domethënë që po edhe ato vetë po ndërgjegjësohen, po thonë, jo, domethënë 8 kërkesa nuk janë të mjaftueshme, sepse mbas kryer 8 kërkesa ose mbas shkollës ne do hidhemi ke ky treg. Dhe këto shqetësimet që ka shoqëria sot do jenë edhe shqetësimet tona. Dhe po shohim që nga dita në ditë dhe nga takimin në takim shohim studentë më të pjekur, domethënë shumë më të pjekur se nga perceptimi që ishte krijuar që janë rigid, janë të ngrirë, domethënë ato thjesht në ato kërkesat e veta. Gjithashtu ka reaguar edhe presidenti me ta, do të hapë oborrin e presidencës që protesta të bëhet aty, ka deklaruar sot nga Korça. Mund të bëhet protesta juaj tek presidenca? Jo, e falenderojmë për reagimin, deri diku, domethënë nuk na nevojitet oborri për të protestuar, na nevojitet që presidenti të mbrojë, domethënë të ushtrojë rolin e vet si garantues i kushtetutës. Kjo na nevojitet nga presidenti. Nuk është problemi i një vendi që na mungon një vend ku ne të protestojmë. Ne na duhet garancia e presidentit që ai do të ushtrojë atë pushtet që ja njeh ligji dhe kushtetuta për të bërë garant i atyre drejtave që duhet i gëzojmë gjithë ne. Ndërkohë opozitën e keni trajtuar në të njëjtën hapësirë të memeve apo të kritikave tuaja nëpërmjet imazheve dhe fjalëve, njësoj me mazhorancën. Ka një reagim teksa ju ndodheni në Tiranë për t'u takuar apo për të folur dhe për t'ju mbështetur në protestë? Jo, nuk ka pasur asnjë reagim. Protesta është e hapur për çdo, por jo për ato që janë pjesë e problemit. Domethënë që
që ti t'jesh një mbështetës i kujdo partie, qoftë ai Partia Socialiste në këtë rast, mund të ketë njerëz shumë zgënjur edhe nga Partia Socialiste. Je hapur të vish dhe të flasësh për shqetësimet që ke ti në nivelin personal ose si qytetar. Fatkeqësisht ne shohim edhe opozitën si pjesë të problemit. Dëgjoj, sistemi në gjykimin tonë të paktën, sistemi është i kalb. Rotacioni nuk është i mjaftueshëm. Nëse shohim interesat që ka oligarkia, nuk do ikin sepse iku Rama. Siç nuk ikën kur iku Berisha, sepse një pjesë e tyre pretendonin që ky domethënë oligarkia ose grushti me të cilën oligarkia shtrëngonte pushtetin, do largohej me largimin e qeverisë që ishte më përpara, qeverisë Berisha. Berisha u largua dhe ato oligark që përfitonin në mënyrë direkte ose indirekte nga disa të mira që i ofronte pushteti, qoftë me drejt, qoftë pa drejt, vazhduan të përfitonin këto të mira edhe nga pushteti që erdhi, nga qeveria që erdhi. Domethënë që problemi nuk është më tek qeveria dhe problemi nuk zgjidhet thjesht me një rotacion politik. Duhet diçka më e thellë. Folet pak a shumë për përfaqësim politik të studentëve, do t'jenë ardhmja një klasë e re, kanë folur edhe vetë partitë politike. Mendoni se nga këto protesta do dalë një klasë e re politike? Tani kjo mbetet për duhet. Ne e shohim si një nevojë, si një domosdoshmëri. Kjo mbetet për tu parë, sepse duhet kemi parasysh që studentët e filluan protestën, qëndruan për shumë kohë në thjesht ato pikat e veta, tani pak nga pak po fillojnë e lehtësohen e po shohin. Nëse studentët nuk dalin nga këto 8 kërkesat e veta, domethënë, atëherë mund zgjidhen problemet e studentëve, por nuk do zgjidhen problemet e shoqërisë. Edhe këto probleme që studentët i shohin sot do t'i hasin më vonë jetë kur dalin në jetë, domethënë. Studentët, një ndër thirrjet e tyre kryesore është jo parti politike. Për diasporën, cila do të jetë nga thirrjet në këtë protestë? Jo, domethënë studentët kanë pasur një çështje tjetër, jo parti politike, ishte dakord një nga ata. Nuk ka asgjë, domethënë, nuk do jetë një protestë përjashtuese, por bashkuese. Mjafton që mos të vijë dhe të kërkohet bëhet propagandë për një parti ose një tjetër. Domethënë, nëse ke ai është protesta, si themi pak shumë protesta e ankesës. Nëse ke diçka për t'u anku, ke arsye për të qenë i zemëruar, i shqetësuar, je i mirëpritur të vish aty, edhe ose të flasësh, ose të ngresh një pankart, ose të thjesht prezent, ose disa prej tyre duan edhe thjesht që ta ndajnë problemin që kanë me dikë tjetër. Edhe do gjen atje domethënë mbështetjen e tonë, po edhe të atyre grupeve që kemi takuar, të cilët janë të hapur që problemet e gjithë secilit bëhen problemet e gjithëve. Çfarë mund të arrijë një protestë 3 ditore në rrezimin e një problemi? Si mendoni? Arrin. Është një risi për Shqipërinë, nuk është një risi sepse kjo është bërë në vendet e tjera. Ta thash minimalisht nëse arrim të bëjmë bashkë disa grupime të ndryshme të interesave të ndryshme, por që në thelb janë gjithë interesat përbashkëta, ne do ishim shumë të kënaqur. Por duhet të theksojmë që për ne ky është vetëm fillim. Okej, unë për vete kam qenë shumë aktiv me vite në Facebook dhe në mediat online. Ka ardhur momenti që t'japim një kontribut të prekshëm, konkret, domethënë fizik, dhe po e bëjmë atë, dhe do ta vazhdojmë te menisma të tjera që kemi mend të marrim, por që nuk kanë të bëjnë me ne, por sesa ka të bëjnë më tepër me suportin që ne do mundohemi t'i japim studentëve dhe kauzave të tjera në Shqipëri. A shkon një forca anti-establishment në Shqipëri me cilat mund të bashkëpunoni? Jo, ne jemi gati të bashkëpunojmë me çdo forcë ose me çdo forcë që mund të jenë ekzistuese ose që do vinë më mbrapa, që mund të lindin më mbrapa, anti-establishment, që kërkojnë, domethënë, shkundin e këtij sistemi dhe krijimin e një sistemi të tillë që të jetë më përfaqësues. Nuk po kërkojmë ndonjë gjë të madhe. Po kërkojmë një sistem që të jetë ku një nxënës i mirë ketë mundësi për shembull që të konkurrojnë në një treg të hapur. Edhe ku të jepet përparësi atyre për shembull që nuk kanë kontakte politike ose nuk kanë kontakt, nuk njohin më të fortin e lagjes, siç ndodh shpesh këtu. Sa mundësi ka që protesta juaj të bashkohet me protestën e studentëve në janar? Po, sa mundësi ka. Ne shpresojmë, ajo që po shpresojmë nuk është protesta jonë ose studentët të bashkohen. Ajo që po shpresojmë është që
kur pjesa më e madhe e studentëve të kthehen prapë në Tiranë, domethënë ato të fillojnë protestat, të kemi një protestë të shqiptarëve kundër një sistemi. Pra mund të bashkojmë me ju studentët që do dalin nga 8 pika, 8 kërkesa që ju quani. Bashkohemi ne, nuk kemi problem, bashkohemi ne me ata. Qartë. Genc, a rrezikohet influenca juaj në rrjetet sociale nëse protesta juaj nuk do të jetë masive apo do të edhe qytetarët ndoshta do të tërhiqen për shkak se mund të procedojnë nëse dalin në protestë? Tani, për sa i përket procedimit qytetarëve, protestat kanë këtu ka më shumë si po bëhet, domethënë disa protesta kanë me mujë që zgjasin siç është e teatrit. Qeveria e konsideron atë si një protestë pa leje. Protesta e banorëve të Astirit ka disa ditë që zgjat, edhe ajo edhe pengimi i qarkullimit atje konsiderohet e parigjshëm. Domethënë, nuk duhet të kenë frikë as nga procedimi, as nga ajo se mund të ketë të kjo protestë elemente dhune ose se kjo do jetë një protestë paqësore qytetare. Për këtë jemi shumë të sigurt. Kurse për sa i përket statusit tim shumë i pavlerë, sepse unë jam një kontribues i vogël në atë që ndodh në gjithë këtë çorbën e madhe që ndodh në Shqipëri, kështu që nuk ka ndonjë si madhe. Ju flisni për një qeveri të mirë që duhet kërkojnë shqiptarët, por ju vetë jetoni jashtë vendit. A ju heq kjo gjë të drejtën për të kërkuar një qeveri të mirë? A ju takon kjo shqiptarëve që jetojnë këtu? Po. Tani, pyetja është me vend. Po duhet kemi parasysh disa gjëra. E para që unë, për shembull, jam një lloj kontribusi, jo vetëm unë. Kur flasim për shqiptarët e Diaspores. Nëse ne kontribuojmë në ekonominë e familjeve tona, investojmë këtu. Disa nga ne, unë për shembull çdo vit edhe votoj këtu. Atëherë domethënë kjo më jep drejtën mua si qytetar, edhe pse nuk jetoj këtu, që të kërkoj një qeveri më të mirë. Pra ju vini për të hedhur votën tuaj. Po. Në çdo fushat zgjedhore dhe kur zhvillojnë zgjedhjet sot, kryetari i grupit parlamentar socialist Auland Balla ftoi opozitën, unë e thash edhe më herët, për të votuar reformën zgjedhore për votën e migrantëve. Mendoni se nëse e bën këtë ftesë Partia Socialiste dhe realizohet, do ta mirëprisni, është një zgjidhje e mirë për ju që jetoni jashtë? Çdo nisëm e tillë, domethënë çdo nisëm e tillë është mirëpritur dhe ka mbështetjen tonë. Është folur shpesh për këtë. Normal që duam dim pak nga detajet, sepse duhet kuptojmë që i pjesë e mirë shqiptarëve, sidomos ato që kanë reaguar periudhën e fundit, jetojnë në Bashkimin Evropian në mënyrë ilegale. Duam dim fiks se si vota e tyre, se si do përkthehet kjo domethënë në terren. A do kenë mundësi këta të votojnë apo jo? Sepse ajo që ka ndodhur shpesh këtu është ngjan me një pastrim etnik. Domethënë që ato që në mënyrë potenciale mund votonin kundër qeverisë, janë larguar. Domethënë, nëse ja jep votën atyre që nuk vinë kurrë këto, se vinë këtu sa për pushime dhe nuk i njohin problemet e Shqipërisë, dhe ja mohon këtë drejt vota atyre që ti vetë i ke detyruar të largohen nga ky vend, atë normalisht nuk e mbështes dot një nisëm të tillë. Domethënë, nisma duhet të jetë gjithëpërfshirëse, ku çdo shqiptar që jeton atje të ketë drejtën e votës, edhe nëse jeton atë vend ilegalisht. Pastaj detajet se si mund të arrihet kjo e di që nuk janë të lehta. Është e qartë. Ndërkohë, nuk e di sa rrezikoni nga përgjigjja që keni marrë nga policia për pasaportën tuaj, dokumentet tuaja, nëse ju procedojeni penalisht, shumë nga protestuesit të cilët protestojnë dhe nuk kanë një leje për tubimin përpara institucioneve procedohen në Shqipëri. Nëse procedojeni penalisht, rrezikohet dokumentacioni juaj? Çfarë dokumentacioni? Ka dy elemente. Ka dy elemente që duhet marrim parasysh. Domethënë, ato më kanë refuzuar diçka që unë nuk ja kam kërkuar. Unë nuk kam kërkuar leje, sepse kushtetuta është e qartë, nuk kërkohet leje. Njoftohet policia që do bëhet një protestë dhe policia duhet të vijë aty të garantojë rendin dhe sigurinë. Domethënë, nëse policia nuk e garanton dot rendin dhe sigurinë, policia shkruan që ne nuk e garantojmë dot rendin dhe sigurinë. Ju lutem merrni masa ju që ta garantoni ju rendin e sigurinë. Policia nuk mund të ndalojë mua për të bërë një protestë. Domethënë që tani e them është e rëndësishme kjo. Tani unë e kuptoj që jetojmë në një shtet që nuk e njeh ligjin, nuk e njeh ligjin e vet, domethënë. Është më së e kuptueshme. E kuptoj edhe këtë që duke qenë se ato mendojnë se kanë në dorë edhe gurin edhe arrën, ato mund të bëjnë çfarë duan. Edhe ato mund të ndalojnë edhe prapë nuk është ndonjë problem i madh. Po unë do bëj atë që kam unë, edhe miqtë e mi do bëjmë atë që kemi thënë që do bëjmë, ne do protestojmë.
Dhe do të vjojnë këto protesta deri në datën 30 dhjetor. Deri në datën 30 dhjetor. Oraret janë të ndryshme nga Oraret janë të ndryshme, të premten kemi menduar 5 të masditës deri më 9 sepse për arsye sepse është ditë javë dhe njerëzit janë akoma në punë. Të shtunën 12 me 7 dhe të dielën 12 me 7 pra. Ju keni ardhur në Shqipëri, por besoj edhe keni kontakte me gjithë personat të tjerë, shqiptarë të tjerë të diasporës të cilët do t'ju bashkohen. Ka me ju që merreni me koordinimin, me organizimin e protestës, për logjistikën apo detajet të tjera të rëndësishme? Ka, jemi grup rreth 20 veta, 20 ose diçka pak më shumë. Janë nga shtete të ndryshme? Që vinë nga shtete të ndryshme të botës. Ka të tjerë që na kanë thënë që do vinë, por që nuk i kemi llogaritur si për arsye sepse kemi llogaritur vetëm ata që na kanë nisur një konfirmim, një bilet që do ishin në Shqipëri në atë periudhë që ne kemi. Jeni njohur me këtë grup pune ta quajmë për protestën, jeni njohur nëpërmjet rrjeteve sociale apo nëpërmjet rrjeteve sociale. E filluam 2 veta, unë dhe Lander Prifti. Erdhën duke ushtuar, domethënë ditë mas dite erdhën duke ushtuar dhe kemi arritur këtu ku jemi sot. Genc, unë dua t'ju pyes, si qëndroni informuar çdo ditë për dinamikën e politikës, ngjarjeve sociale dhe gjithçka teksa reagoni në kohë rekord në rrjetet sociale, kryesisht në Facebook? Sot, domethënë, është shumë e lehtë të rish informuar. Domethënë, sot është vështirë të rish i pa informuar. Domethënë, nëse je i pa informuar, njerëzit do të pyesin si e arrin. Domethënë, është shumë e lehtë, domethënë, media sot është shumë e aksesueshme. Domethënë nuk mungon kjo, edhe kjo në një farë mënyrë edhe me studentë po diskutonim këtë. Kjo, nëse studentët e 10-torit të 90-s nuk e kishin këtë luks në cilin domethënë nuk informacionet nuk rrjedhin shumë avash dhe nganjëherë nuk ishin korrekte, sot e ke mundësinë domethënë që të vinë shumë shpejt, po ke mundësinë edhe ta çekosh, ta kontrollosh që informacioni që po merresh i saktë. A u bindet, i përmendet përsëri studentët, a u bindet më tepër për këtë protestë pasi ndoqët edhe protestën e studentëve teksa kishte një forcë për reagim? Kishte momente, me thënë deri që ne në grup me njëri tjetrin tonim që më duket se do shkojmë të festojmë. Jo të protestojmë. Sepse nuk e di pse mendonim që protesta do vinte duke marrë një progres, edhe do sillte më shumë, nganjëherë edhe ne tepojmë atë optimizmin, domethënë edhe ose ndoshta vëmë misupet e tyre një ngarkesë që ato nuk e meritojnë. Por që si mendoni? Një barç si meritojnë. Nëse do të ketë një koordinim, ju organizoni protestë me grup pune, studentët nuk pranojnë të kenë as përfaqësues. Mendoni se kjo ndikon në përçarjen apo në zbehjen e numrave në këtë protestë? Jo, sepse ajo që kemi bërë dhe që kemi bërë thirrje edhe studentëve është të vinë aty si qytetar, jo si përfaqësues të asnjëri. Por ama i kemi inkurajuar që të bashkohen sa më shumë. Përveç se të bashkohen, të formojnë unione siç ndodh shpesh në gjithë botën, e kupton? Sepse duke bërë këtë edhe ne kontributi që pastaj ne mund t'i japim, mund t'jetë më konkret, domethënë, jo thjesht inkurajues o jo thjesht këshillues, po dhe po punojmë me këtë, po këshillojmë po themi më tepër, që të kalojë një nivel tjetër. Jo përfaqësi, nuk është thënë të jetë një përfaqësi jo një përfaqësi që i përfaqëson studentët, domethënë, po themi për negociata ose ne, po një përfaqësi më tepër ku njerëz të shqetësuar si puna jonë për shembull mund të kontaktojmë për të parë se ku janë problemet që kanë studentët edhe me se mund t'i ndihmojmë ne nga jashtë. Nga informacionet dhe kontaktet që keni, do t'ju bashkojnë qytetarët nga rrethet e Shqipërisë në këtë protestë? Nga informacionet që kemi, dje ishim në Shkodër, takuam një grup studentë Shkodër që ishin shumë optimistë, shumë. Në fokus ishte përsëri protesta. Në fokus gjithmonë ka qenë protesta. Çdo ditë, çdo takim që kemi bërë në fokus ka qenë protesta. Domethënë, kemi bërë masa kemi mundësi, duhet të jemi qytetarë të thjeshtë dhe ne nuk është se jemi domethënë aktivistë, nuk është se jemi çështje politike të caktuara. Jemi thjesht qytetarë të thjeshtë dhe të shqetësuar. Domethënë kemi bërë atë maksimumin tonë të mundshëm dhe do vazhdojmë ta bëjmë deri në momentin e fundit. Kemi shpresa, kemi takuar grupe të ndryshme, të cilat kanë shprehur jo dëshirën për të na mbështetur ne, por dëshirën për të u bashkuar dhe të ngrenim gjithë bashkë shqetësimet që kemi. Keni prerë një bilet kthimi apo biletën e kemi e kthem, po e kemi, gjithë kemi bilet kthimi. Në qoftë se ndrojmë planet nuk është problem, domethënë. Jo ta anulloj, unë vetë nuk e anulloj, domethënë ne nuk e kemi bërë çat që ne nuk kemi zgjidhja. Zgjidhja janë shqiptarët dhe shqiptarët që jetojnë këtu, jo shqiptarët e diasporës.
ne jemi mbështetja e një zgjidhje, edhe nëse ne shohim që zgjidhja është e sinqertë, ose propozimet që bëhen janë të sinqerta, ne do i mbështesim ata. Por ne nuk jemi zgjedhë. Shqipëria ka potencialet mjaftueshme intelektuale, energji të mjaftueshme, rini të mjaftueshme që mund t'i marrin këto kauza dhe t'i çojnë përpara. Nuk kanë nevojë për ne që jetojmë në migrat. Kanë nevojë ndoshta për këshilla dhe për një suport të llojit tjetër, por nuk është e nevojshme që të vinë njerëz nga diaspora dhe të marrin dorë fatet e atyre që kanë 20 vjet që jetojnë me këto fate dhe që njohin më mirë se çdo kush. Se në fundit unë mund të jem shumë i mirë informuar, por unë çdo gjë e bazoj me informacione dhe me perceptime. Ndërkohë që ju dhe të tjerë si ju jetoni këtë realitet çdo ditë dhe më mirë se ta jetosh një realitet nuk mund të informohesh kurrë. Genc, Sejko, shumë faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit juve. Suksesi. Do të shkojmë tani në publicitet. Faleminderit për vëmendjen.